ምን ባልመረጥሽ ሆነ? እኔና ክባ ታክሪ ማለት ነው ባንጆ Git. Yalnız var. Yalnız var.
channel, you know? The channel. Gonzada na cidade. Vem na mão, só volta o santo. Leva um hidrógeno. Thank you.
seni. Seguir cozinhando. Ele puxa e tira o olho aqui, ó, ele.
someone. Patë të cëtë atë, këllu si gjati pa. But you know, that it can is, yeah, no, no. Te, gjatë. Se rej, no, rej. Kuro, he rej, me po atë atë. I ma e ve e si më mënoj një qëllë buzër e ti i rëdë, ha? Më jo bërë në punë si esë buzë. E se këmë si një... Jënë në një alë, o sofën e ta. O, parë, o si sofën e... Vej, vej, sofën e për zbëja, vëri, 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 vëri. Vëri. Më da vëri? Në që. Të vëri, ka bërë fërë, më vëri. Vëri. Më da sofën e ullë në kërë. Teza në vjë, të sofën e teza në vjë. Sofën e për zbëja. Bismillahirrahmanirrahim. Sotë si janë. Vëmi si verë, këve kha... Pasive... Vëmi si verë të në këve dhe këve dhe këve. Pasuile në kësën, pasuile bërë më në inë që të në më sotë. Të? Thank you.
işimiz var mı bak şöyle. Ne oluyor Fatih? Bu sorun ne? Deni? Hasta. Kova ne zeyre diyor? Kova? Kova nama, kobra, kobra. Kuş. Kova siya nama. Ha? Kova ne kadar mı canlar var? Kuş. Ha bu kova ne zeyre? Kova ne zeyre? Bıra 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 Thank you.